Martohen tashmë edhe për letra, i bëhet më e thjesht. Mund martohesh edhe për letra, të bëhet më e thjesht. Në fakt, nuk doja flisja shumë për këtë pjesë, sepse kam frikse nga trojtë të treja të katra. Lëmë se ngele pas. Ngele shpaz, ja. E di që e ke mirë. U morëm vesh. Jo, ne do të bëjmë pyetje. E ke bërë ti këtë gjë në jetën tënde ose një shoku jot i ngushtë? Jo, nuk ka ndodhur akoma. Por edhe mund të ndodhë. Mbaje mirë me të treja. Po presim.